Jemi rikthyer në studio dhe do të diskutojmë për situatën në rajon, por do ta nisim nga një vizitë e rëndësishme e cila zhvillohet sot në Tiranë. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut, Zoran Zaev, do të mbërri sot në Tiranë. Çfarë ka parashikuar agjenda e tij, cilat do të jenë takimet që do zhvilloj, deklaratat e pritshme që pritet të bëjë për të diskutuar për këtë çështje, por jo vetëm për Maqedoninë e Veriut, edhe për të ushtrirë pak në Kosovë. Me mua në studio është bashkuar Gerta Banushe, gazetare Vision Plus. Përshëndetje dhe mirëmëngjes, shumë kënaqësi që rikthehesh. Çfarë presim sot nga vizita e kryeministrit të Maqedonisë së Veriut, Zoran Zaev? Zoran Zaev sot i shoqëruar bashkë me ministrin e jashtëm Nikola Dimitrov dhe me zëvendës kryeministrin për çështjet europiane Bujar Osmani do të zhvillojë një vizitë vetëm një ditore në Tiranë, ku do të takohet paradite herët me kryeministrin e vendit Edi Rama. Më pas do të kenë një konferencë të përbashkët për shtyp diku nga ora 11:00 e 1:30. Pritja zyrtare në fillim do të bëhet, ceremonia do të bëhet tek Pallati i Brigadave. Më pas në pjesën e pasdites është parashikuar të zhvillohet një takim me kryetarin e kuvendit Gramoz Ruçi. Midis dy kryetarëve të qeverive, pritet që të nënshkruhen disa marrëveshje të rëndësishme në fusha të ndryshme, në transport, në fushën e ekonomisë në përgjithësi. Kryeministri Edi Rama, para disa muajsh, në fillim të vitit 2019, bëri një deklaratë cili parapriu këtyre takimeve dhe këtyre marrëveshjeve që do të nënshkruhen, që pritet të nënshkruhen sot. Para pak muajsh ai deklaroi që është i hapur për të patur një kufi të përbashkët me Maqedoninë e Veriut, pra të mos ketë më kufi dhe bariera midis dy vendeve, një sinjal të cilën e ka pritur shumë mirë atë kohë dhe kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev. Të shohim a do të ketë diçka konkrete, a do të kemi një pikë të përbashkët të kalimit kufitar, a do të kemi një one stop shop të përbashkët apo zhvillime të tjera në fushën ekonomike. E kuptoj. Pra këto janë marrëveshje në aspektin ekonomik që pritet që të afrojnë më shumë dy vendet me njëri tjetrin, por mos harrojmë një gjë shumë e rëndësishme që Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut janë të dyja vendet të cilat presin në qershor një përgjigje zyrtare nga Brukseli për çeljen e negociatave dhe duket se Maqedonia e Veriut i ka bërë të gjitha ato hapa të rëndësishëm, shumë të rëndësishëm madje edhe në marrëdhënie me fqinjet e saj për të merituar një përgjigje pozitive. Do të jetë në fokus të takimit edhe kjo aspiratë këtyre dy vendeve, të cilat deri tani duket sikur janë parë në blok. Ai është një rrugtim i përbashkët, për të cilën në Maqedonia e Veriut ka marrë maksimumin e maksimumit që mund të merrte nga reagimet e ndërkombëtarëve pasi nënshkrimi i marrëveshjes dhe implementimi dal nga dal i marrëveshjes së Prespës, me sa duket ka qenë ai guri i themelit i cili i hapi rrugën Maqedonisë së Veriut dhe për reformat e tjera. Ka probleme, ka gjëra të cilat duhet përmirësohen, por ndërkombëtarët, Bashkimi Evropian, zyrtarë të ndryshëm, vende të ndryshme anëtare kanë dhënë të gjitha sinjalet pozitive dhe optimiste për Maqedoninë e Veriut, që në samitin e qershorit do të çelë negociatat me BE-n. Kjo është një vizitë e rëndësishme, Zaf, kam përshtypjen është vizita e parë që ai bën, është vizita e parë që ai bën si kryeministër i Maqedonisë së Veriut, ka qenë dhe më herët në Tiranë në kuadër samitesh apo ministerialesh apo vizitash dypalshe. Por si kryeministri i Maqedonisë së Veriut, statusin e ri, si thuaç, është hera e parë, është një delegacion shtetror. Ka parti shqiptare apo element të partive shqiptare të cilët e shoqërojnë këtë vizitë në Tiranë? Është faktori shqiptar? Është nga LSDM-ja dhe nga BDI-ja ka është Bujar Osmani, që është shqiptar dhe që është zëvendës kryeministër dhe i cili ka dhe peshën kryesore dhe për çeljen e negociatave, sepse është personi i ngarkuar për çështjet e Bashkimit Evropian. Maqedonia e Veriut po bën hapa shumë të mira në fakt, pas shumë muajsh dhe kryeministri Zoran Zaev zhvilloi një takim me kreun e opozitës të partisë VMRO DPMNE Kristian Mickovski, pas plot 8 muajsh arritën të ulen në një tryezë dhe të diskutojnë për reformat e vendit të tyre, për të diskutuar dhe për zgjedhjet presidenciale të cilat të dyja palët kanë garantuar që do të jenë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Pra, është në një moment të mirë si vend, është në një moment
i cili shumë ndërkombëtare kanë thënë, shumë lider të ndryshëm e kanë thënë, është një vend për të marrë shembull. Dhe personalisht, kryeministri është një kryeministri i cili do të mbetet gjatë në historinë e Ballkanit. Okej. Nëse largohemi pak nga Maqedonia për të pritur ditën e sotme se cila do të jenë marrëveshjet që do të nënshkruhen midis dy homologëve, midis Zoran Zaeve dhe kryeministrit Rama, ndalemi pak në Kosovë dhe në Serbi. Presidenti serb në fakt ditën e djeshme, Aleksandar Vučić, ka deklaruar se muaj prill është një muaj shumë i rëndësishëm ku pritet që të merren vendime konkrete nga Brukseli për të ndryshuar apo për të ndikuar në këtë marrëdhënie të tensionuar midis Kosovës dhe Serbisë, pa dhënë detaje. Ai nuk ka shtuar as edhe një detaj më shumë se çka ti the në këto momente. Ishte në një intervistë për televizionin shtetëror RTS. Ai pret të ketë disa zhvillime për të ndryshuar mënyrën e këndvështrimit të dialogut. Se çfarë, për çfarë bëhet fjalë konkretisht në fillim të muajit prill, ai nuk e qartësoi. Por një gjë është e sigurt, të cilën e konfirmoi dje edhe kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj, i cili deklaroi që të gjitha vendet dhe të gjithë faktori ndërkombëtar në përgjithësi është kundër vendosjes së taksës. Nuk ekziston absolutisht asnjë një mendim i cili mund t'i thotë qeverisë së Kosovës që vazhdoni kështu siç jeni. Por Haradinaj vazhdon ndërkohë. Haradinaj e ka po luftoni vetëm. Po mirë, e rëndësishme është që e kuptojnë që të gjithë janë bllok kundër. Është i ndërgjeshëm që të gjithë janë kundër dhe brenda koalicionit dhe brenda qeverisë dhe presidenti Thaçi është një dhe ai ka thënë disa herë që është një veprim politik i detyruar nga ana e Kosovës, i sforcuar nga ana jo. Nuk është një vendim ekonomik për të vendosur taksën 100%. Nuk është se po i bën ndonjë barrierë ekonomike për qëllime ekonomike. Është një vendim politik për të cilën Kosova në këmbim do njohin e Kosovës si vend sovran. Një pikë shumë e fortë e vendosur në platformën e dialogut të Kosovës. E të mërshme është konsideruar platforma? E të mërshme, e keqe, është konsideruar nga Vučić dje për sëri platforma. Pra Aleksandar Vučić tashmë nuk ka vetëm penges, vetëm taksën 100%, por i shtuar dhe një penges tjetër, platforma e dialogut me mbi 20 parime bazë të cilat me këtë dokument të miratuar në Kuvendin e Kosovës, Kosova do të përfaqësohet zyrtarisht në bisedimet që do të bëjnë qoftë me Bashkimin Evropian, ndoshta do të shtohet dhe Shtetet e Bashkuara. Në atë platformë thuhet qartë që nuk do të ketë ndryshim kufish, do të korrigjim kufisht të shtotë, hashim zaçin. Kohol, ndryshim, nuk do të ketë as edhe një gjë të tillë, diskutohet me kufit ekzistues si ka Kosova sot, që do të dhe një njohje reciproke, ky është parimi i parë, njohja reciproke dhe në vijim të kësaj pasaj janë dhe të gjitha detajet e tjera. Ndërkohë që për Aleksandar Vučić që në pikën 1 të platformës është një platformë të mërshme. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtë mëngjes me mua në 7:05, edhe do të shohim ditën e sotme se çfarë do të ndodhë në fakt nga vizita e Zoran Zaev në Tiranë. Gjithashtu jemi duke u updituar edhe me zhvillimet edhe me këtë marrëdhënie e tensionuar edhe problematike që vazhdon midis Kosovës edhe Serbisë. Faleminderit. Për të parë më shumë video të programit ton, regjistrohuni tani në YouTube.